Këtu të borë një kopshtit zëtë landi, do e bëjmë këshu me lulishte, me pejmë për kalamashe dhe darin të luajnë në përshim të drekës. Ju e fratë që bandë, që janë të pejmë aty e lari, ishi shërroja të gjithë. Po jonë... Po jypë të njanë e kalamaj vogë, lypë në pejmë, bjenë së i qafën, që janë bani... Po jo, sepse dojnë në dukatorë që... Bjenë s'ka lezet. Po, okej, në regu. Siguria e para, po. Në rregull, atëherë të shikojmë dhe pjesën brenda. Punimet, domethënë, si kanë ecur pllakat to muret i kemi bërë gati. Po, shumë mirë. Edhe për sa i përket po këto ngrohin gjanat i kanë rregulluar. Po në fakt për ngrohjen e kemi menduar që ta bëjmë me gaz sepse është më lirë dhe na kushton goxha para në krahasim me një mënyrë tjetër ngrohje, për shembull me kaldaja ose diun. Po jo. Po këtë që vendosëm të ngrohim me gaz, domethënë. Po jo, frate, çka gazi thujt e la gazi jashtë për thëjë vomlë rrezikojnë kalamajt. Bani me dru me sonë po qes. Dru ti sigurojmë gjem jam më të patrrezikshëm. Po kuptoj. E kuptoj se ti. Po jo pra i mes, di unë atë punë. Po në rregull. Unë s'po flas kot. E kuptoj. Në qoftë se unë me kofshë me gjanë me ngrohje jam marr. Aha. Jam marr, domethënë di. Në rregull. Po atëre kshu u thaub, pemët aty heqim dhe të bëjmë ngrohje me dru.